Në përmbyllje të vitit 2015, drejtori i Telekomit të Kosovës, Agron Mustafa, mbrëm përmes një ahengu kolegial i uroi punëtorët e regionit të Ferizajt të këtij institucioni për festat e fundvitit, derisa i lavdëroi për punën e si vjeme. Atyre u kërkoi edhe më shumë angazhim në vitin e ardhshëm. Drejtori Mustafa tha se sukseset e vitit që po e lëm pas duhet të jenë motiv për punën që i pret punëtorët vitin e ardhshëm. Këtë ai tha se po e thot në gjitha rajonet e Kosovës, por për këtë të Ferizajt është më domethënës pasi është më i suksesshëm, sidomos në kthimin e klientelës në Vala. Ferizaj në kohët e fundit ka bërë një përparim të madh në drejtimin e atraktimit të klientëve të rinj, të cilët edhe më herët kanë qenë me ne, kanë qenë me Telekom, me Val, mirë po për shkak që të ndryshme nuk kanë nejt tutje me shërbimet e Valës dhe të Telekomit, po kanë kalu tek operator tjerë, po në këto kohët e fundit ku isha prezent edhe vetë para një kohe, kom vrejt dhe kemi vrejt të gjithë ne që është një kthim masiv, ka qenë një kthim masiv i një klientele e cila ka humbë më herët dhe me fjalë tjera Ferizaj të marrë parasysh është edhe një prej regioneve shumë të pasura të vendit tonë për shkak të rrethonave të pastutës të cilat e kanë kriju, po ne janë kriju këtu. Atëherë po në regione si regioni Ferizajt gjendet në mesin e regioneve më atraktive dhe më suksesshme që i kemi në Telekom. Drejtori Mustafa tha se Telekomi po vjen me shumë risi në 2016, edhe pse nuk e specifikoi se çka konkretisht. Ai tha se provat për to vetëm kanë nisur, kështu që konsumatori do të ketë shërbime edhe më cilësore në të ardhmen. Vitin e ardhshëm do të ketë risinë veç jemi duke punuar në këto drejtime, kem paralajmëruar diçka, kem lancuar diçka, jemi në faza testuese, shajat e para janë pozitive, do të arrisim intensitetin, do të shtojmë agresivitetin, do të jemi sa më afër klientëve, do të jemi sa më afër të gjithë atyre që nuk i kanë spari, që i kanë shërbimet tona, po ata që nuk i kanë do të kenë në të ardhmen. Mirë po mbi gjitha mos harrojmë një gjë që Telekomi i Kosovës është kompani e fuqishme, jemi duke bërë ringjallje, jemi duke u ringrit dhe në vitin e ardhshëm produktet e Telekomit të Kosovës do të jenë më të kërkuara se që kanë qenë në vitin 2015. Sfidë për Telekomin e Kosovës, gjithsesi për operatorin mobil Vala, sikurse edhe për gjithë botën e këtij shërbimi, mbetet mundësia shfrytëzimit të aplikacionit nga ana e qytetarëve për thirrje falas, e që nuk është një, por janë disa, si Viber, WhatsApp e të tjera.